D'akord. Ju kërkoj gjithve ta respektoni kodin e etikës. Vejojmë me çështjen tjetër. Projekt ligj për disa ndryshime në ligjin numër 9975, datë 28/7/2008, për taksat kombëtare të ndryshuar. Referuar në 73.2 të rregullores, ka pyetje? Po, zoti Noka për procedurë. Po, më pa tjetër. Zonjë, unë besoj që ju jeni edhe deputete e kuvendit të Shqipërisë, jeni edhe një zonjë, jeni edhe një nën, tashmë jeni bërë dhe gjyshe, dhe nuk besoj që jeni shurdhë. Të paktën kështu kam informacion. Fjala e përdorur nga paraforsi është një jargon i vulgut ordiner të rrugës. Nuk është jargon, nuk është fjalë që mund të përdoret në këtë kuvend, sepse këtu emri kuvend është për të kuvenduar burrat dhe gratë për hallet e këtij vendi dhe të kësaj shoqërie. Ndërhyni dhe merrni masa. Unë kërkoj të përjashtohet urgentisht si një harabak ordiner paraforsi dhe të bëhet shembull edhe për të tjerët për të përdorur gjuhën e komunikimit. Gjuha e rrugës dhe gjuha e vulgut nuk mund tjetë gjuhë që të prevalojnë këtu në parlament. Unë e kuptoj që ju mund t'jeni mësuar, por kjo është e papranueshme. Zoti Braçek.